Kaos i vërtet në rrugët e qytetit të Fierit në ditët e fundjavës. Zënia e trotuareve nga tregtarët e paligjshëm dhe fluksi i automjeteve në rrugët e qytetit e kanë bërë të pamundur qarkullimin e këmbësorëve. Me i theksuar ky fenomen është në ditët e fundit, ku lëvizja në trotuaret është e vështirë, ndërsa kalimi nga njëri kraj rrugës në krahun tjetër arrin deri në kufit e pamundësisë. Qytetarët fajsojnë drejtpërdrejt bashkinë e Fierit dhe policinë bashkiake, e cila sipas tyre jo vetëm që rrin indiferente ndaj problemeve, por edhe është gjunjëzuar përballë këtij fakti. Mungon prezenca e policëve të bashkisë, të cilët e kanë detyrim ligjor të lirojnë hapësirat publike për qytetarët nga taksat e të cilëve edhe paguhen. Në çdo rrugë që shkosh, çdo kryqëzim, bile edhe në kryqëzim edhe është e vështirë të kalosh. Që këtu shoferi i detyruar të ndaloj për shumë ku kalon të vijet e bardhë. Problem, të shtunat djela si janë lejë. Dërsa... Për qësë janë djela? Dhe janë blokuar, ja, shikon, me... Në loj loj... Kuj do t'ishtë blokuar, do? Ata se di, e din ata. Kush janë ata? Ata që përgjien. Bashkia në radhë, parë dhe policia bashkjake. Më shumë janë makina se njerës. Ndihemi të fyer një herësh edhe të poshtruar nga ignorimi i vazhdueshëm i ankesave tona për mungesën e hapësirave publike si dhe nga arresa totale drejtuesve vendor, të cilët e njohin shumë mirë situatën, pasi vet kalojnë në trotuaret e përgjysmuara, të parregulluara dhe të bllokuara nga shitësit ambulant. Ngremzëri në media për shqetësimet tona pasi krerët e qeverisjes lokale nuk duan t'ia dinë për vështirësitë me të cilat po përballemi për shkak të moskryerjes së detyrimit ligjor dhe misionin që ka pushtiti lokal për komunitetin taksapagues, që drejton si detyrim ligjor institucional për të përmirësuar kushtet e jetesës.